deputetëve jashtë grupeve parlamentare. Fillojmë me diskutime. Ju lutem, zini vendet. Zini vendet, ju lutem, zini vendet. Zonja dhe zotrin deputet, zini vendet. Asnjëri nuk... Garda ka detyrën e saj për të ofruar siguri në mbarvajtjen dhe ecurin e seancës plenare. Uluni në vend, bëhuni të qytetëruar dhe vijojmë me seancën plenare. Ju lutem. Po shumë mirë jam. Juve si jeni, ju dhëm krau. Mire ke krau. Zim vëndet, ju lutem, kolegë deputet, zini vëndet, vajvijoj me rendin e ditës. Kemi qështje të evidentuar nga zgjedhësit një seancë e rëndësishme për se cilin për nesh. Atëre, filloj me diskutimet, zoti Vullnet Sinaj. Zoti Vullnet Sinaj.